jeta me të shpresoj që jeni mirë. Siç po shihet jam në Tiranë edhe pamja nga dhoma është e mrekullueshme sepse po shihet stadiumi i Tiranës. Po unë sot do të darkoj për Shën Valentin bashkë me Platorin. Kemi arë këtu në vikend, Platori e ka bo gjithë rezervimin, edhe kemi marrë një suite këtu në Tiranë edhe tash po dalim. Atëherë, unë si që kam tregu që fustanin që ma ka bujt Liriana për 1 orë për ditën e Shën Valentinit është kë, dhe ju kam thënë që do t'ju tregoj në momentin kur dalë për darkë, edhe shikoni se sa bukur po duket. Shumë i thjesht edhe i lezetshëm. Edhe tash krej që më kam bet është me u kombinu. Për këtë fustan i kam blet disa take, të cilat janë shumë të bukra dhe mendjes po pres me ju tregu. Krejtje që më pyetni ku e ke marrë këta ose ku e ke ble këta, ju lutem shkoni te Cozy with Tringa dhe ju tregoj çdo gjë për çdo veshje time. E këto takat ishin të mrekullueshme plus i kam ble shumë lirë. Është hera e parë që po i vesh, edhe shikoni se sa të bukra që janë. Shumë të bukra. Kështu që kam vendos me i vesh këto take. Edhe me u bo krejt kuq për ditën e Shën Valentinit, me qenë se as edhe njëherë, për çdo Shën Valentin nuk jam vesh as njëherë kuq. Kështu. Tash i kam 2 ide për 2 çanta, më tregoni edhe ju se cila po ju pëlqen më shumë. Jam mes kësaj çantës në formë të zemrës, e zeza, ose edhe kjo çanta këtu. Po kjo si ide që është në formë, kjo si ide që është në formë të zemrës për Shën Valentin, po më pëlqen, po ma shumë po më duket që kjo më shkon, edhe forma e kësaj çante më pëlqen shumë. Kështu që po shkojmë me këtë çantë. Për bizhuteri nuk po dija me i lon këto taret, apo me i vendos vath të kuq, po më duket që me i vendos vath të kuq, po bëhet shumë e të kuqa, se i kam thonjë të kuq, fustanin e kuq, buzë të kuqa. Kështu që ndoshta, ma mirë mos me i vendos vath të kuq, e me i lon të aret. Po një unazh e di sigur që do të ndroj. Unazhën këto, po e ndroj, po e largoj, edhe po e vendosi këto të rinë që e kam ble, që ja kum tregu në një video tjetër. Kështu. Se me i lon të dyat nuk më shkojnë. Edhe si përfundim, kështu po dukem. Me qenë se jemi në hotel, do ta vendosi vetëm palltën e gjatë që e kam të zezën, që e kam marrë me vete. E vendosi palltën krave dhe kështu, besoj që u kompletua dukja ime. Njerëzit e mi të dashur, urime Shën Valentini.